Zotni, nuk mundesh me konë dërheqër edhe me ushtru funksionin. Ako me shku nesër në zyre, kush ushtron funksionin e tina. Ja çfarë shkruan këtë letër e cila shkaktoi pra krejt këtë lëmsh politik. Se onca konstituive e Kuvendit Kosovës sot është ndërprerje pasi që nuk është miratuar raporti për verifikimin e mandatit të deputetëve. Krejt kjo lëmsh, Kuvendin e Kosovës është kriju për shkak se antarët e qeverisë së Kosovës bashkë me kryeministrin nuk kanë dhënë ndërheqje ashtu siç e paraqet ligji nga pozita e antarët të qeverisë pro pasi që janë zgjedhur deputet. Më saktësisht, ligji për qeverinë e Kosovës i miratuar nga pushteti i kaluar edhe pushteti që është detyrë pro i Albin Kurtit, që kanë miratuar vetë, ata nuk e kanë zbatuar këtë ligj i cili në nenin 29 thotë që mandati i antarit të qeverisë përfundon me rastin e zgjedhjes deputet. Partitë opozitore sot në Kosovë që janë AK, LDK dhe PDK dhe disa tjera nuk e kanë votuar këtë raport për shkak se thonë që Albin Kurti se bashkë me ministrat e tij duhet t'i japin ndërheqje para se të bëhen deputet. PDK dhe LDK kanë marrë disa shembuj, shembullin e Bedri Hamzës dhe Alban Zogaj që kanë japur ndërheqje për shkak se kanë ushtruar funksionet e tyre në komunë. Bedri Hamza ka dhënë ndërheqje nga pozita e deputetit pasi që nuk mund të rënte edhe kryetar komune edhe deputet, ndërsa Alban Zogaj ka jap ndërheqje nga pozita e nënkryetarit komunës të Prishtinës për shkak se nuk mund të rënte edhe nënkryetar edhe deputet. Përderisa Albin Kurti sot ka dorëzuar një letër në Kuvendin e Kosovës ku thotë se është i dërhequr. Ja çfarë shkruan këtë letër e cila shkaktoi pra krejt këtë lëmsh politik. Që nga 23 marsi, kur përfundon mandati i plot 4 vjeçor i qeverisë sonë, qeveria në detyrë vizë ndërheqje, në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi, me deklaratën që kam dhënë dhe është pranuar në këtë çështje me datë 27 mars 2025 dhe me qëndrimin publik të pasaj date, efektivisht jam i ndërhequr bashkë me gjithë kabinetin qeveritar. Çfarë po thotë zoti Kurti? Se mas kësaj letre po thotë që prej datës 27 mars është i ndërhequr. Zotni, nuk mundesh me konë i ndërhequr edhe me ushtru funksionin, edhe me bë deputet. Tash qysh po dën edhe deputet, edhe atje i ndërhequr. Të dyjat nuk shkojnë bashkë. Nëse kjo kish vlejt, këtë kishin zbatu edhe Bedri Hamza, edhe Alban Zogaj LDK-s. Po kjo nuk ka mundësi me ndodh. Për ata dhe opozita nuk ka pranu që ta votoj. Tutje në letër thuhet që për qëllim betimit si deputet të legjislaturës së nëntë për sjellë zyrtarisht njoftimin për ndërheqjen nga posti ekzekutiv, vetëse efektiv që nga data e lartësikur. Qa po thëtë? Ky po thëtë që ndërheqja jame është efektive. Sipas kësaj që po thëtë zoti Kurti, gjitha vendimet që i ka marrë ai dhe antarët e qeverisë, që nga data 27 mars janë null, janë të pazbatueshme, s'kan kurrë vlefshmërie juridike. Pra me këtë letër, zoti Kurti më shumë e ka pështjellë citatën se sa që ka trasur rrugën drejt konstituimit të Kuvendit Kosovës. Edhe një fakt është i qartë që u përmend sot në Kuvendin e Kosovës për shkak se secili ministër me vendim të veçantë emërohet në pozitën e tij. Andaj ai duhet të jap ndërheqjen për të zgjidhur deputet, secili individualisht duhet të jap ndërheqjen para se të zgjidhet deputeti i Kuvendit të Kosovës. Për më rëndësishmja, momentin kur dën të ushtron një funksion legjislativ, siç është deputeti, edhe ndërhiqesh nga pozita ekzekutive, duhet ketë një pranim dorëzim zyrtar të detyrës. Tash, masi Kurti ka paraqitur ndërheqjen, ako më shku nesër në zyre, kush ushtron funksionin e tina. Pra shumë pasardhësi kalon, na ju lëm të ndjekni vazhdim edhe deklaratat e liderëve të partive opozitore, zotit Krasniqi dhe zotit Avdixhiku. Nuk e di se është çështje unë me dhona vlerësim vetëm me ta tregu që sot ne kishim po shkelje. Ne nuk mundemi me për ligj, me votën tonë, me mandatin që na ka dhënë qytetarët një shkelje kushtetuese me vetdije. Kjo është arsyeja pse unë besoj sot ka qenë qartë. Por ta hyjnë shumë të sigurt se këta, po them, në mbledhjet komisionit, 3 parti kanë votuar kundër, se janë pajtu pas debateve, pas arsyetimeve, se janë pajtu me raportin. PDK, LDK, OOK, vetvendosi, lista serbe, edhe të tjerë, kanë votu krejt bashkë, kanë votu pro. Çka ju ndodhi derisa erdhën se onë, çka nuk du me spekulu, a jënë marrë vesh, as jënë marrë vesh, a kanë pasë situata tjera, por 52 deputet, ku jënë 61 deputet. Për menimin tem, problemin kryesor ta se kanë pse dështoj kjo.
Problemi kryesor se sot u po që Albin Kurti dhe Vetëvendosja e kanë 52 vota. Kjo është fuqia aty në politike aktuale. Qëllimisht po e bllokon procesin. Jo të lutem, ana sharon që të punën e listës serbe, sepse AK-ja tha që lista serbe ka absenuar së bashku me disa. Nuk ta sqaroj që s'është punë janë, unë ta sqaroj pozicionin e PDK-s. E kemi thonë, zoti Gruda, deputeti ynë, e ka ngritë këtë temë edhe këtë çështje në komision. Është mbështet pastaj edhe për LDK-s, edhe për AK-s. Sepse është kushtetuese, shikoni materialet që i kemi marrë, shkru nuk mundet me qenë deputet, pika parë thot kryeministri, ministrat, pastaj thot kryetarët e komunave, pastaj thot kryeredaktorët e kujdijun. Më falni, me logjikën e këtyne sot ne e kishim pasur edhe Bedri Hamzën këtu. Njeriu më i votuar për PDK-s. Edhe i ish opozitës. Kandidati jon për kryeministër. Pse nuk është Bedri Hamza këtu? Sepse ka respektu ligjin dhe kushtetutën, ka dhonë dorëheqje, sepse e dinë që s'mundet me e dhonë betimin duke pas pozicion ekzekutiv. E këta po dojnë edhe ekzekutiv edhe legislativ. Po jo, se s'ndodhë kjo me një vend demokrat. Partia fituese nuk respekton rregullim bazik kushtetues që thotë që një i zgjedhur s'mund të jetë edhe kryeministër apo ministër edhe deputet i Kuvendit të Kosovës. Qëndrimi i partisë fituese që me 10 deputet që ushtrojnë funksionet të kryeministrit përkatësisht ministrave, përqen dhe deputet në njëjtën kohë, pra dhe ministër dhe kryeministër dhe deputet, është ndrim jo kushtetues, i cili bëhet si pjesë e një loje politike për të zvarritur sa më shumë formimin e institucioneve dhe blerkohë. Zgjidhja është shumë e thjeshtë. Të japin ndërheqje prepozitave që i kanë, të ulen në ulsat e Kuvendit si deputet Republikës Kosovës, të bëjnë betimin si deputet Republikës Kosovës dhe kështu nis formalisht konsilliimi i Kuvendit Kosovës.